Po, rëndësia është shumë e madhe. Unë mund të ndaj përvojën time personale me kur ka marrë seanca psikologjike, ka qenë domosdoshme, sepse, si që thash edhe më herët, sfidat janë shumë të mëdhaja dhe përjetimi emocional është shumë i vështirë. Nga njerë edhe nuk mundesh me gjithë rrugën, nuk din edhe ku me kërku ndihmën. Edhe e mendon që është edhe ngarkesë për familjarët, po ti kërkosh edhe çdo herë mbështetje, kështu që mbështetja psikologjike ka qenë shumë e mirë, e mirë se ardhur. Unë kam marrë me po thuaj 16 muaj ndiku mbështetje psikologjike, më ka ndihmu shumë. Sot një avokuse, një prind avokus, pjesëmarrëse në për aktivitete, sikur ngjallet edhe dëshira për të jetuar, për t'ju kushtuar vetës, edhe pa tjetër që këto seanca psikologjike më kanë bërë edhe ma lehtë të i kaloj sfidat me djalin, kam qenë ma përgaditur, kur i kam kushtuar ko vetës, normalisht nuk mi janë duk gjanat, mandej edhe shumë bardhezenat kuptimin, shu që me shumë gjyra, jemi e gatshme edhe për familjen, edhe për shoqërin, se nuk është vetëm tjesht për familjen, vetëm për fëmijën. Unë e mendoj që si person, kur je të është dhënë mundësia ta kesh një jetë, do të gjithsesi t'jesh edhe në sfera më gjëra i kontribut dhënës, jo vetëm në familje. Mos lëm edhe tjetër në bathën se një numër i madhe i prindve edhe nuk po arrin të punojnë për arsye se do të kujdesen për fëmijët, pa dyshim që kanë edhe përgaditje, kanë profesione cilat nuk mund t'i ushtrojnë, edhe në qofë se këto nuk dim mirë t'i kanalizojmë këto emocione, mund t'i jenë edhe të dëmshme dhe na dëmtojnë shumë në aspektin se sa t'jemi t'gatshëm për të tjerët.